Me Fationin e përputhen, ish konkurent dhe ai, si ke marrë dhënjet? Nuk është se kam pasur në jetë shumë të mira, po nuk është se është në jetë shumë i keq. Thjesht ai ka tipin e vet, unë kam tipin tim, një person që do të duket më shumë se ç'duhet. Unë nuk e para pëlqej këto tipa dhe e lej punën e vet. Kam pasur një gritje në fillim të misionit, ku kam pasur një debat për shkak të një fjale që kam thënë unë. Edhe thjesht kaq, nuk është se kam ndonjë marrëdhënie shumë të mirë me atë. Nuk ja, s'ka shumë për... Ja. Okej.